por të qenë realist, ne nuk mund ta faturojmë përgjegjësinë e vazhdimësisë së frymës autoritarise se si organizohen partitë politike vetëm tek koncepti apo mendësia që shfaqin liderët. Përgjithësi ka dhënë arsia e cila e ushqen atë dhe e mbështet dhe e konsolidon. Kështu që në këtë kuptim fajtori mbetet pak më gjerë se vetëm thjesht dhe individi që është lideri. Sigurisht lideri ka shumë në dorë, pasi nuk është thjesht individ, është institucion. Dhe modeli që ndërton lideri zbërthehet edhe në strukturat poshtë saj. Dhe mund të jetë edhe manifesti pritshmërive që ka grupi në mënyrën se si sillet ai dhe ka kuptuar që kjo është e vetmja formë e cila sjell sukses. Se nuk mund ta shpjegojmë ndryshe që këtë lloj mentaliteti të organizimit dhe drejtimit të institucioneve ne nuk e gjejmë vetëm ke partitë politike, po e gjejmë në OJF, e gjejmë në media, e gjejmë në biznes, e gjejmë në akademi, e gjejmë kudo, parafara e autoritarizmit apo autokracisë do themi më mirë, është një farë e cila është e mbjellë tek ne dhe nuk po shkulet dot. Kjo është për sa i përket justifikimit që mund t'i bëjmë në një farë mënyre përgjegjësisë që ka leadershipi në raport me atë çfarë ka mbjellë ke partitë politike. Nëse do shkojmë ke partitë specifikisht, po marrim Partinë Demokratike, e cila unë jam dakord me ty, nuk është gjë tjetër vetëm një zgjatim i gjithë frymës, mendësisë, llogarive të ngushta që ka lideri, që bashkë me shijet dhe me llogaritë e tij përzgjedh persona që ndajnë këto llogari dhe e kuptojnë këto llogari dhe bashkë krijojnë mbijetesën brenda partisë pa u shqetësuar shumë se çfarë efekti krijon kjo për të tjerë dhe sa produktive është kjo për ta sjellë një subjekt politik në një kohë caktuar në pushtet. Në qoftë se ne do flasim me këtë gjuhë, ne mund të themi që Partia Demokratike nga pikpamja se si është organizuar sot, si e mendon sot partinë, si e drejtohet sot partia dhe cilat janë pozicionet që kanë zënë figurat kryesore të partisë, ajo parti për mua e ka mbyll ciklin.